Ky është sheshi i Aladros, në një qytet të Andaluzis në Spanjë. Është quajtur kështu në nder të Aladro Kastriotit, princit që pretendonte fronin e Shqipërisë. Ai ishte një ndër emrat më të përmendur për të qenë krye të një shteti që po gatitej të lindte, duke dalë nga perandoria osmane. Po kush ishte në fakt Juan Pedro Aladro Kastriota, para se të hynte në historinë e shqiptarëve? A ishte valli vërtet, pretendimi i tij, se kishte rënë nga dera e famshme e Kastriotëve? Na dëshmohet si njëri me njohuri gjëra, me interesat gjëra, për fatin e ti, handikapin që kishte si një fëmijë ilegjitim, arriti ta te i kalonte, duke u bërë trashëgimtar i pronave të tjatit, cilët i sigurur në ti të paktën financiarisht një të ardhme të sigurt, por ai nuk me aftua me kaj që vazhdoj karrierën e tij diplomatike, u përfshi herët në qeshërinë e hershme në shërbim diplomatik të mbretërisë spanjolle, madje mendohet se kishte lidhje shumë të ngushta direkt me mbretin Alfonso dhe me oborrin spanjoll, gjë e cila i hapi sigurisht dyert e një karriere brillante në diplomaci, duke katapultuar në kryeqytet kryesore të Europës, në atë kohë siç ishte Vjena, Bukureshti, Moska, dhe duke përfunduar në Paris, si i dërguar i Spanjës në Paris, ndoshta jo në niveli më të lartë si ambasador, por i strukturave të ambasadës ose të themi legatës spanjole në Paris, nga ku mendohet se lind edhe ideja e tij apo fiksimi i tij për të qenë më tonë si i padiskutueshëm i fronit të ardhshëm të Shqipërisë, duke pasur parasysh se çështja shqiptare ishte një çështje në atë kohë në evoluim më sipër dhe pritej nga çasti në çast të shpërthente me sukses. Karriera diplomatike e spanjolle e princit duket se ka qenë edhe piknisja e aventurës së tij në kërkim të fronit shqiptar. Një diplomat karriere, poliglot që fliste edhe shqipen, vendosi të shfaqte ambicien për të qenë në krye të Shqipërisë, në një kohë që përkonte me përpjekjet për krijimin e një shteti që vinte pas shekuj shtundimi të perandorisë osmane. Mendohet se kontaktet e para me çështjen shqiptare dhe ngjizjen në kokën e tij të ides fikse se ai duhet ishte mëtonjës i fronit shqiptar, ai e mori nga aktivistët e çështjes shqiptare të kolonisë shqiptare në Bukuresht, e cila duhet thënë se ishte kolonia jo vetëm numerikisht më e madhe e shqiptarëve jashtë vendit, por sigurisht edhe financiarisht më e pasura dhe më aktivja politikisht. E ndjekur pastaj nga kolonitë e tjera siç ishte ajo e Sofjes, e Istanbulit, e atyre të shqiptarëve të Egjiptit, e më pas në një nivel pak më kualitativ, po të më vonshëm, e shqiptarëve të Bosnjës apo le të themi shqiptarëve të Amerikës. Aladro Kastriota, me ngjizjen e idesë për të qenë mëtonjë si i fronit shqiptar, filloi më njëherë aktivitetin e tij politiko-diplomatik dhe rezulton si nga pretendentët më aktiv në fund shekullin e 19 dhe fillim shekullin e 20, ku kulmin e tij e pati në vitet 1902-1904, derisa figura e tij pastaj u sfumua tërësisht me ardhin e Prinz Vidit në Shqipëri, po duhet thënë që nuk u sfumua vetëm figura e tij, po edhe gjithë pretendentëve të tjerë të fronit Shqipërisë, të cilët nuk ishin të pakët, numërohen sipas gjithë gjasave, sipas gjithë studiuseve, 40 deri në 44 pretendent nga të gjithë anët e Europës deri në Amerikë, me ose pa pretendim për prejardhje nga gjaku i Skënderbeut, të cilët pra sigurisht thash pra ishin një dyzin njerëz që pretendonin te, por ndër 4-5 kryesorët sigurisht me distancë rënditet edhe Aladro Kastriota. Studiuesi Armand Plaka është një njohës i mirë i shtypit të dy shekujve të fundit. Një hulumtues i rrallë edhe për rastin e Aladro Kastriotit, ai pohon angazhimin e tij për çështjen shqipe. Heri përkraur e heri tallur nga personalitetet e kohës, vlerësohet gjithsesi për faktin se arriti ta ndërkombëtarizoj çështjen shqiptare. Kartolinat e tij me flamurin shqiptar, që pak kush e njihte aso kohë, e friksuan edhe perandorin turke që u përpoq të ndaloj.
studiuesi Stavros Kondo apo Edwin Jake kanë vërejtur se ai flamur limitohej në ata që qëndisnin edhe gratë e komunitetit shqiptar deri në Amerikë. Në Shqipëri, vepronin njësër emisarës të ti, kryesorit të cilve ishte Vask Babatasi, që më pas do të abuzonte me fondet e akortuara nga ai. Për te i letë themi kritikave se ai e përdori gjithë shka, pra se gjithë shka ishte një stisje, që në fakt ashtu ishte, pretendimi për qenë pasardhës në vijgjaku i familjes Kastriotëve, pjesa tjetër nuk më rezulton në një veprimtari e cila jep shkas për kritikat mirëqena ose kritika me bazament të fortë, sepse po të shohësh fjalimet e tij, cilat shpesh i bënte nga Italia, nga Spanja, nga Parisi, ku kishte pra edhe rezidencën, janë për mua me metrin e sotëm politically correct, pra janë politikisht korrekte dhe diplomatikisht, ai përpiqet të fitonte sa më shumë mbështetës për kauzën e tij, po le të themi në atë që ne na leverdis për kauzën shqiptare. Pra nuk binte ndesh me objektivat madhore të kauzës apo pasaj që quaj atëherë çështja shqiptare. Pra përkonte me të gjithë objektivat më patriotik të kohës, që mbështeteshin sigurisht nga ato që ne i njohim si rilindas i tan apo një sër personalitetesh, të cilët formësuan më pas atë që njohim si kombi i ri shqiptar. Janë fjalime me terma përbashkues, përmenden aty tre religionet në terma pozitiv, tre religionet e shqiptarëve. I bëhet thirrje sigurisht të hidhen në kryengritje. I përmendet gjaku i Kastriotëve, sigurisht ai nisur ndoshta edhe nga perspektiva e vet për të përfituar, këtë nuk mund ta mohojmë, por ju thash që në fjalimet e tij nuk gjend asgjë antishqiptare. Dhe ndër kritiket e tij më të mëdhej sigurisht që përflitet Konica, por nuk është se është Konica i pari që artikuloi mendimet kritike ndaj tij, madje edhe tallse. Kemi Zef Skiron, shpeshherë të duket sikur ai interesohet thellësisht për fatin e Shqipërisë dhe shqiptarëve, me artikulime të forta, shpeshherë agresive, por e mira kësaj pune është që të paktën çështja shqiptare fal edhe kontributit të tij, po ndërkombëtarizoi. Unë e kam ndjekur në 200 vitet e fundit shtypin evropian të kohës, sigurisht qendrat më kryesore të shtypit evropian kohës, atë shtypin italik, shtypin gjermanik, shtypin britanik, më vonë pastaj shtypin italian, po qoftë edhe atë skandinav, dhe aty shoh që më i lakuari nga gjithë pretendentët më del papritur aty këtu edhe në Spanjë, pra sigurisht emri Aleandro Kastriotas. Mirë, po bashkë me Aleandro Kastriotan, sigurisht që qoftë shpeshherë si background stories, pra histori mbështetse ndaj këtij, pra le të themi që e plotësojnë artikullin, po qoftë edhe si primare, shohim aty çështën shqiptare. Një fakt interesant është edhe flamuri i parë që u valvit në shtetin shqiptar. Më 28 nëntor 1912 në Vlorë, Ismail Bey Vlora dhe personalitetet e tjerë shpalosën në daljen e tyre të parë pikërisht flamurin e Aleandro Kastriotit, që e padhuruar në Paris e qërem Bey Vlorës në kujtimet e tij. Ky fundi të rrëfen emergjencën e shfaqur, kur ende Marigo Posio nuk e kishte gati flamurin e porositur për atë ditë. Askush në Vlorë nuk kishte flamur në shtëpi, shkruan e qërem Bej Vlora. Shtetë formuesit ra në hall dhe vështruan njëri tjetrin të hutuar. Atër ngrihet miku im, Hydaji Efendiu, dhe thotë se në dhomën e gjumit e qërem Bejut, faret në mur një flamur shqiptar, i futur në një kornizë të bukur. Dhe kështu, flamuri që dikur Don Aleandro Kastrioti më kishte dhuruar solemnisht në Paris, shtektoi në konakun fqinj dhe ra në duart e Ismail Beut, i cili ja dorëzoi Murat Bey Toptanit me porosi që ta mbarte jashtë, ndërkohë që vetë qëndronte në dritare. Mijëra njerëz u mblodhën në sheshin para shtëpisë dhe në kopsht, duke brohuritur: "Rroft, rroft." Në fakt gjithçka merr udh nga kujtimet e krem Bej Vlorës, të lëna në gjermanisht edhe më pas të përkthyer edhe në shqip. Ai njihej botërisht, domethënë është fakt i njohur që ishte mik
i ngushtë dia Ladro Kastriotës, po në kujtimet e tij është një moment ku ai shprehet fare neutral për njohjen me të dhe e vlerëson sikurse edhe 3-4 mëtonjës të tjerë, por thotë që e vlerësoja se të paktën i shërbente çështjes shqiptare. Nuk isha shumë interesuar nëse ai do të bëj, thotë Vlora, do të bëj princ apo jo, apo mbret i arshëm i Shqipërisë, por objektivat e tij, artikulimet e tij shkonin për krah çështjes shqiptare, shkojnë paralel me objektivat shqiptare ose flisin shqip, ta themi më shqip. Nga ana tjetër ai është i vetmi dëshmitar i cili në historiografinë tonë na sjell një fakt të rëndësishëm që lidhet me flamurin ton kombëtar, i cili jo vetëm më përpara gjatë gjithë dekadës parë të shekullit 20 shihej tek tuk në të gjithë kolonitë shqiptare si imitim i flamurit që ishte parë nga shqiptarët në kartolinat që kishte përhapur vetë Aladro Kastriota dhe le të themi thojse agjentët e tij, njerëzit e tij të paguar apo jo të paguar. Pra kudo që ndeshim atë flamur që njohim sot me dy krenë, është duhet të thënë që është varianti i sjell nga Aladro Kastriota, shumë i njohur për kohën edhe ndërkombëtarisht nëpër në oborët apo kancelaritë europiane, është pra flamuri kuqezi që ne njohim sot, është ai i kartolinave të Aladro Kastriotës dhe vet ai që u ngrit në Vlorë atë ditë ose atë pra më 28 nëntor 1912 është i Aladro Kastriotas. Sigurisht që historiografia jon një edhe dy versione tjera mbi rreth flamurit që u shpalos më 28 nëntor 1912 në Vlorë, por ky është versioni më i besueshëm edhe i përcjell nga dëshmitari më le të themi më prezent, më i besueshëm, më i interesuar të paktën për kohën. Një gazet austriake e vitit 1905 shpallte e papritur dhe vdekjen e Aladro Kastriotit. Zbulimi i bërë nga studiuesi Plaka sjell këtë fakt që realisht është një lajm i rrem, të cilin ai e shpjegon me interesat e momentit të fuqive të kohës, sidomos Italisë e Austro-Hungarisë. Në fakt ka një periudhë zhdukje të Aladro Kastriotit, por gjithsesi vdekja e tij ka ndodhur gati një dekadë pas publikimit të këtij lajmi. Nga viti 1908 deri në vitin 1911 ky duket sikur zhduket, ndërkohë që shfaqet sërish në periudhën e pavarësisë dhe një vit pas pavarësisë, në atë që quhet Kongresi i Triestes. Kongresi i Triestes ishte një nga pikat më kulmore të ndërtarisë patriotike shqiptare për formësimin e shtetit të ri shqiptar. Mos harrojmë se u mbajt në një kohë shumë të vështirë, pra në kohën kur Shkodra ishte pushtuar nga malazezët, qeveria provizore e babait kombit, pra Ismail Qemalit, ishte shumë e brisht, nuk ishte pak muaj që ishte formuar. Në këtë kongres morën pjesë 150 delegat, ku vetë edhe qeveria shqiptare kishte delegatin e vetë, por duhet thënë sigurisht që ishte një kongres i organizuar, i sponsorizuar nga qeveria austro-hungareze e kohës, për objektivat e shpallura dhe të pashpallura që ato kishin, dhe aty është hera e fundit që ndër 4-5 mëtonjës të tjerë të fronit shqiptar lakohet edhe emri Aladro Kastriotit, Aladro Kastriotas, siç i thonë në atë kohë, i cili më pas zhduket tërësisht. Vetëm një vit pas Kongresit të Triestes do të ndronte edhe jetë, vetëm 3 javë para mbritjes së Princ Vitit në Shqipëri. Aladro Kastrioti vlerësohet të jetë ndër 3-4 emrat më të përmendur që synonin fronin e Shqipërisë. Po si duhet parë figura e tij? Për shumë kohë, emri i tij është anashkaluar. A ishte thjesht një aventurier i momentit, apo kishte prirje të vërteta patriotike, që së do pak e ndihmuan edhe çështjen shqiptare? Diskutimi për të ka më shumë se një shekull që luhatet mes të dy vlerësimeve. Kemi dy rryma, unë vetë përfaqësoj një rrym më neutrale, pra kurse si s'duhet ta lëmë atë në arrest, sepse për një kohë të gjatë që ishte lënë në arrest, kemi gjatë kohës komunizmit pothuajse një arrest të plot përveç fillimit viteve 70 kur me direktiv nga lart u Akademia e Shkencave apo le të themi studiues, shumë pak studiues u gjetën indicje për të marrë pak me Aladro Kastriotën, po prap
ky shkoi në arrest dhe është e çuditshme se në kohë të ndryshme ai një kritika, sulme, madje edhe tallje që nga koha kur ishte gjallë deri në ditët e sotme. Nëse duhet të flas tu për kritikun më të madh të tij, dihet botërisht që është Faik Konica, i cili nga ana tjetër nuk e mohon, ishte edhe një nga përfituesit financiar në fillimet e revistës Albania, e cila duhet të thënë që jo vetëm ajo, po në shumë aspekte shihen tek këtu kontributet e Aladro Kastriotës. Pun tjetër pastaj se këto kontribute ose zbehen ose kalojmë në nihilizëm total, nuk i njihen, ose kalojmë dhe në tallje, pastaj çka është më keq, i njihet kontributi, po pastaj tallesh me të dhe veprën e tij. Na duhet një thellim më i madh, një le të themi një refresh, sepse po flas me termat e sotëm, përsa i përket kësaj teme, kësaj figure, në mënyrë që të arrijmë në një gjykim të balancuar dhe të drejtë. Juan Pedro Aladro Kastrioti mbetet një figurë të dyzuar në historinë e përpjekjeve për krijimin e një shteti shqiptar. Gjithsesi, ai ka lënë gjurmë në të tërën si një mëtonjës i fronit që megjithatë kontribuoi në ndërkombëtarizimin e çështjes kombëtare.